Bordi i transparentës ka rritur pasës gjedhjeve të shpimin e naftës duke mos njoftuar ndryshimet në vlerë. Për para zgjedhjeve, konkretisht në 10 maj, një liter naft u trektua me 173 lek dhe po ma ashtë lek edhe benzina. Mirë po socialistët, sa po fituan pushtetin vendor në 53 bashkit të vendit, u shqitën sa punin për djatë shqiptarve. Në mënyrë të pa njoftuar dhe as pak transparente, bordi ka rritur shmimin në fshetësi. Tuaj se të gjitha pikat e karburanteve janë duke trektuar naftë, me 179 lek, 6 lek më shumë se për para zgjedhjeve. Delina Ibrahimaj dhe Belinda Baluku siguruan votat për bashkinë e vendit dhe në bashkëpunim oligarkët e naftës arritën rritën pa njoftuar dhe pa dhën detaje mbi bursën apo vlerën e trektimit të ndërkombëtar. Dheri para dy avë, shmimi i naftës arriti në vlerën e 171 lek për liter, por si duket kjo ka që njoshja e socialistve për të thitur vota, dhe pasifituan pushtetin ka në rinisur të zhvasin shqiptarët.